Me mbrëma të gjithëve. I nderuar kryeministri i Shqipërisë zoti Edi Rama. I nderuar zëvendës kryeministri, njëherësi ministri i rindërtimit zoti Arben Ahmetaj. Nuk mund të nis fjalimin tim para i kujtuar natën më të vështirë të tërmetit fatal të 26 nëntorit 2019. Bashkë me kolegët, në momentet e para u mobilizuam dhe dolëm për t'i ardhur në ndihmë të gjithë qytetarëve dhe për të parë çfarë kishte ndodhur. Gjej rastin të falenderoj të gjithë hotelet e territorit të Bashkisë Kavaj, që u përgjigjen thirrjes kryeministrit për të hapur dyert për të mirëpritur gjithë ato familje që nuk kishin një strem mbi kokë dhe i pritën me përkushtim dhe me vakte të ngrohta. Qeveria shqiptare e premtoi, ti nuk do jesh kurrë vetëm. Dhe ajo jo që u bë vetëm kryefjala atyre ditëve, por dhe me motivi i punës tonë të përditshme. Qeveria shqiptare doli me vendimet e para. Shpërndau bonusin e qeras për të pasur një shtëpi të përkohshme dhe me shpërndarjen e granteve DS1, DS2, DS3 për të riparuar gjithë shtëpiat që ishin prekur më pak nga tërmeti. Ndërkohë ne vazhdoshim me ekipet me ndarjen e pakove solidariteti, qofshin ato ndihma ushqimore apo medikamente sipas nevojave të njerëzve. Dhe filloi njëkohësisht rindërtimi i shtëpive individuale. Këtu do të lejoni të ndalem disa sekonda për të shpjeguar realitetin e palës tjetër, që jo vetëm fill mbas tërmetit ikën u larguan nga Kavaja, por dhe pas tastierës shpërndanin vetëm panik. Ku thoshin kush ishte militant i Partisë Socialiste dhe kush e kishte votuar Partinë Socialiste do të përfitonte shtëpia. Kush nuk e kishte bërë këtë gjë do të ngrinte mes 4 rrugëve. A e dini kujt ja kanë ndërzuar çelësat e parë? Të shtëpisë individuale në Seferaj të Golemit, një zotëri burri që quhet Dashamir Doka, dhe sot mban postin e kryetarit të Partisë Demokratike në atë vend. Dolën akoma dhe më ekspertë si inxhinierët të nderuar të institutit apo qofshin ato tuaj që erdhën në territorin e Bashkisë Kavajës për të inspektuar të gjithë godinat, kush ishte për të demoluar dhe kush ishte për të riparuar. Ndërkohë thanë ju kanë nxjerrë jashtë kot, do t'ju rikthejnë po ato pallate. Po nuk zgjati java dhe ato pallate u demoluan. Do ta bëshin dhe përpjekjen e fundit që e bën. Thanë kur do të bëm thirrjen për hedhjen e shortit. Thanë do jenë selektive. Po fal ju që ju kam tu të pranishëm dhe shumë qytetarëve tjerë që erdhën nga jashtëtit, ju përgëzoj dhe dua t'ju falenderoj për atë proces që shkoi aq model, transparent dhe shumë i qetë. Mirënjohje. Do të bësh përpjekjen e fundit sepse ishte i punë kolosale këtyre 2 viteve. Kjo është lagja më e bukur. Është lagja më e bukur sepse nga themelit e kësaj buron solidaritet, dashuri dhe respekt. Kështu që i gëzofshit ju dhe familjarët e juaj, shtëpia të reja dhe paqet vetëm ditë të bukura. Dhe një falënderim zemër për kryeministrin e Shqipërisë që nuk na la kurrë vetëm. Ju faleminderit. Të ras zëvendës kryeministrin dhe ministrin e rindërtimit zoti Arben Ahmetaj për fjalën. Faleminderit. Më kujtohet, kam 2 momente në fakt për të sjellë në vëmendje të qytetarëve të Kavajës. Është momenti atyre ditëve kur së bashku me Redin edhe me një grup inxhinierësh nga Rumania po shifnin pallatet e dëmtuara të tërmetit dhe për të qenë sinqert e kam menduar shpesh ditën që kryeministri më thiri të shërbeja si ministri i ndërtimit
Më kujtua një ditë që me muaj, isha në siklet edhe realisht nuk e dija nga ta kapja gjithë të proces, ndërkohë që kryeministri merrej për ditë me detajet e procesit, e ndërkohë që shumë qytetar nga të 11 bashkit po transferoheshin nga çadrat, nga palestrat në hotele me bonusin e qiras. I kthehem gjithë procesit dhe mbaj mend një moment në prill, kur jam ulur me kryeministrin edhe isha shumë i qetë se gjithë procesi ishte i qartë, kishim mundësi që atë ditë që të shikonim këtë ditë. Dhe që atë ditë, së bashku me gjithë bashkëpunëtorët, me Tanin, me Fondin Shqiptar të Zhvillimit, me gjithë kryetarët e bashkisë, me bashkive me Redin, me Anin në Durrës, me Majlindën në Kurbin, me këdo qoftë, me Erionin në Tiranë, ishim shumë të qartë, shumë të vendosur, që do kishim shumë shpejt ditë si këto. Dhe ja ku jemi në këtë blok pallatesh, janë 153 familje që sot futen në shtëpitë e reja të bëra falas që trashëgohen brez pas brezi. Dhe momenti i dytë e kujtoj Redin, në fakt, shumë interesant, në një debat kur kemi qenë para një viti në Golem sipër në kodrat e Golemit, në pjesën e brenda, përtej pra detit le të themi, ai kryetari i Partisë Demokratike lëshonte fjalë dhe thoshte që ju komunistët do bëni shtëpi për vete, do na lini rrugëve. Çelësi parë e mori ai për të treguar që procesi i rindërtimit është një proces shumë shpirtëror. Nuk është proces as tullallaç, as financiar, por është një proces shpirtëror solidariteti i një qeverie, një kryeministri, një magjorance për një popull të tërë, pa dallim ngjyrash, pa dallim krahinash, pa absolutisht asnjë dallim. Jam i bindur që këtu përballë në 153 familje, sigurisht që jo kushdo ka votuar Edi Ramën, jo kushdo ka votuar Partinë Socialiste. Ama sot është i bindur që ky kryeminist, kjo qeveri e mban fjalën, nuk lë askënd mbrapa. Ky blok është shumë interesant. Kavaja ka pasur disa simbole obelisk të demokracisë, diku të deformuar rrugës. Gjithë ky blok është një obelisk solidariteti që mban emrin e këtij kryeministri dhe të kësaj magjorance për Kavajën dhe për gjithë Shqipërinë. Ju e keni parë, unë po përjetoj realisht edhe e them emocione dhe shpresoj që të më merret edhe për modesti në fakt, po e përjetoj këtë pjesën e festave me një emocion shumë të veçantë dhe me një kënaqësi që në fakt jam munduar ta fsheh, po jo gjithmonë ja ari, dhënia e shtëpive familjeve, kthimi i familjeve në shtëpi të tyre është një nga kënaqësitë më të mëdha të punës time si punonjës publik. Janë ndërkohë në blokun tjetër dhe 130 apartamente të tjera që në fund të janarit do kemi 130 familje të tjera që do të futen në shtëpi të reja. E në blokun tjetër janë edhe 76 apartamente që do të futen në shtëpi të reja të rindërtuara falas. Kjo ka ndodhur, po ndodh në të 11 bashkit. Procesi i rindërtimit do të ngelet në historinë e Shqipërisë si një nga momentet ku politika reflektoi, politika bën atë që të gjithë presin në këtë rast nga politika. Kryeministri tha nuk do lëm askënd vetëm dhe askënd mbrapa. Në të gjitha këto ditë janë 2 vite rresht punë, nuk është lënë askush mbrapa dhe askush vetëm. E nisëm me 12.000 familje në çadra dhe sot janë vetëm 100 familje në çadra. Dhe ato 100 familje marrin bonusin e qiras. Dhe ndërkohë kanë vendosur vetë të rinë pranë tokës dhe pranë gjës së gjallë. Ndërkohë në të gjithë territorin, në të 11
bashkit janë gati 12.000 familje që do të futen në gjithë të periudhë në shtëpit e tyre të reja. Dhe janë gati 35.000 familje që kanë përfituar nga procesi i rindërtimit. Një përgjigje për gjithë ata që kanë tentuar, me qëllim, në fakt, për të hedhur balt procesit e rindërtimit. Procesi i rindërtimit është nga proceset më transparent që mund të ketë bërë procedura publike. E para, e dyta, në këtë proces kanë marrë pjesë 400 kompani, të cilat janë shërbyer nga institucionet publike nëpërmjet prokurimeve me punë publike, të cilat sot janë shembull dhe do jenë shembull për vite e vite të tjera. Dhe për post të tjerave s'duhet ta le pa përmendur se po lexoja sot kryeministri kishte futur në Facebook 153 familjet edhe të gjithë këtë blok dhe kishte komente shumë të mira si natyrshëm, kishte edhe komente që natyrshëm janë cinike. Dhe kam ruajtur, do ta bëj pjesë të gjitha atyre copzave të mia për rindërtimin, kam ruajtur disa komente që i bënin kryeministit në Facebook përpara 2 vjetësh. Ke llafe, do na lësh rrugëve, edhe ti si të tjerët je. Dërsa sot dikush i thoshte, po, i ndërtove, po tani duhet që ata njerëzit aty në ato institucione duhet i shërbejnë qytetarëve. Po shikoja në fakt me vërtetësi të gjitha të mesazh që i shkruan dhe dikush dhe e mbaj mend emrin, po sigurisht që duke qenë që kjo boloria e datave e të dhënave individuale është bërë zhurmë e madhe, nuk dua t'ja përmend emrin. Shifni si ka zhvilluar mendja jone, shoqërisë tonë, momentin e parë me mosbesim, momentin e dytë deshin ta preknin nga 3D në pallate, tani sigurisht kërkojnë që brenda institucioneve që kemi ndërtuar të kemi shërbim publik akoma dhe më të mirë. Dhe do ta mbyll duke thënë që ky mandat, ashtu siç është referuar kryeministri, është mandati i shërbimeve publike. Dhe jo më kot e kemi quajtur mandati i shërbimeve ndaj qytetarëve, se jemi të bindur që çdo tull që vëm, çdo pallat që ndërtojmë, çdo shkollë që ndërtojmë, patjetër që është një tull në edhe një themel në besimin të qytetarët, por shërbimet publike janë ato që i hyjnë qytetarëve për ditë në shtëpi. Unë jam shumë i lumtur për këto ditë që i përjetojmë së bashku, ku shpërndajmë shtëpitë individuale apo apartamentet. Ju uroj gëzuar festat edhe t'i gëzoni shtëpitë falas e t'i trashëgoni. Faleminderit. Ministri Gjeta, edhe më vjen shumë mirë që pas pak do mund t'ju them Ministri Gjeta në shtëpi, pas një periudhe jo të shkurtër, 2 vjet pa shtëpi janë shumë për jetën e një familje, por unë besoj që 2 vjet për të rindërtuar shtëpitë mira familjeve janë një kohë goxha e shpejtë. Po të kemi parasysh se jo shumë larg, po matan detit këtu, në një vend që është fuqia e 5 ekonomike e botës në Itali dhe që ka pasur fatkeqësinë goditet nga shumë tërmete, sot që flasim, ka shumë familje që ende në kabina, në rulota, presin të kthehen në shtëpi pas tërmetit që i nxori jashtë 10, 12, edhe 15 vjet më parë. E pra, duke bërë këtë krahasim dhe duke shtuar që mund të kishim qenë edhe më të shpejt
Nëse një fatkeqësi tjetër shumë e madhe nuk do të na hynte në mes duke na bllokuar përkohësisht pandemia, sidoqoftë sot duke parë kaq shumë familje që po kthehen në shtëpi për të gëzuar vitin e ri me fëmijët në një stre të re, është një burim energjie, është një burim optimizmi, është një burim kuraje, dhe është edhe një burim krenarie, të them drejtën. Është një nga ato arsye që t'jep politika për të vazhduar të merresh me të dhe për të mos u neveritur deri në pikën që ti kthesh asaj kurrizin, duke i lënë njerëzit vetëm për shkak të atyre që asnjëherë nuk mungojnë në asnjë komunitet, në asnjë shoqëri dhe që fjalën e keqe e kanë si ajrin që nxjerrin. Është një nga ato momente kur të gjithë duhet shohin se sa e rëndësishme është që politikat bjerin duar që bëjnë punën e duhur. Dhe sot unë jam shumë i lumtur që shoh gjitha fëmijë, gjitha të moshuar, që pas një periudhe shumë të vështirë dhe mbi të gjitha pas asaj goditje të rëndë psikologjike të humbjes së shtëpisë, kthehen buzëqeshur në shtëpi. Në shtëpi që pa diskutim janë shumë të mira, pa diskutim janë shumë më të forta, po janë dhe shumë më të bukura dhe mbi të gjitha janë si këtu në këtë rast pjesë e një komuniteti, në një blok banimi me standarde optimale, njësoj si t'ishte një blok banimi për ata që i kanë mundësit të blejnë shtëpi të reja në Tiranë, një blok banimi me hapësira për fëmijët, për të moshuarit, me parkingje nëntoksore, një blok banimi me mundësin që të gjithë të ndjehen pjesë e një komuniteti dhe mbi të gjitha pronar legjitim me një tillë pronësie që trashëgohet brez pas brezi dhe që është falas. Ky është një program rindërtimi i pangjashëm me programet e rindërtimit bëra pas tërmeteve në vende të tjera, sepse është i pari program rindërtimi pa asnjë lek të vënë në dispozicion nga familjet e prekura. Sigurisht është një kontribut i buxhetit shtetit, është një kontribut solidariteti i partnerëve tanë, i atyre që na u gjendën në atë ditë të vështirë dhe i atyre që na u bashkuan atë konferencën e donatorëve. Por në fund të ditës është një kontribut solidariteti, pa asnjë ngarkesë financiare për ata që u goditën drejt për drejt nga tërmeti dhe pa asnjë barë në kurriz të familjeve dhe të fëmijëve të tyre për të shklyer çfarëdo qoftë kredie sa do të butë. Pra nga momenti kur ju hyni në shtëpi jeni pronar të këtyre shtëpive dhe duke qenë se këtu jemi në një zonë me përmbajtje demokratike në aspektin politik, maksimumi që mund t'ju ndodhë në të ardhmen është që t'ju ndrojnë bravën. Po ngjyrën e bravës, se Chelsea nuk ja u marrin dot. Kështu që askush më pas nuk mund vi nesër e t'ju thotë shiko se për këto shtëpi që ka paguar shteti, se të gjitha këto janë kontributi drejt për drejt i qeverisë, i buxhetit shtetit, ju duhet paguani diçka. Këtë nuk ja u bëjnë dot. Këto shtëpi janë tuajat dhe askush
nuk vjen dot të pretendoj asgjë. Janë tuajat për t'i trashëguar, janë tuajat për t'i dhënë me qera, janë tuajat për t'i shitur në rast se doni t'i shisni një ditë, si të gjithë pronarët e lishëm në Republikën e Shqipërisë. Dhe sigurisht që kjo është një arsye tjetër për të qenë krenar. Duhet të them po ashtu diçka se përsëritet në mënyrë të vazhdueshme nga ata që tani nuk kanë vërtet se çfarë thonë. Sepse i thanë të gjitha. Thanë në fillim që do mbeten i rrugëve. Në fakt, ky program rindërtimi nuk është një program rindërtimi thjesht tek pjesa e ndërtimeve. Po është një program rindërtimi që ka nisur qysh ditën e parë, ndërkohë që ne filluam punën për të identifikuar hapësirat ku do ndërtonim bllokët e reja të banimit, për të zgjidhur çështjet e pronësisë, për të zgjidhur çështjet e financimit për projektet e tjera, duke i dhënë gjithë mundësinë që 24 orë pas rënies tërmetit të jenë në një stre të ngrohtë, me ushqim të ngrohtë. Pa ndërtuar kampe, me kabina, me rulota, me çadra. Dhe çadrat u vendosën vetëm në zonën e fshatit dhe vetëm aty ku shtëpit ishin larg qendrave të banuara, për t'ju ardhur në ndihmë direkt atyre që për shkak të tokës të fermës të gjës gjallë donin të rrinin aty, sepse me njëherë të gjithë familjeve, me mira, ju dha bonus i qeras. Dhe të gjithë ju që jeni këtu, dhe të gjithë tjerët që hynë tani më në shtëpinë e re, apo presin të hynë në shtëpinë e re, sot vazhdojnë të qëndrojnë në shtëpi me qerat paguara nga qeveria, për të vazhduar jetën normalisht. Dhe ata rreth 100 familje që janë akoma në çadër vetëm sepse duan të rrinë tek toka dhe të gjëja e gjallë që është në pika shumë të largta dhe nuk ju del llogaria të shkojnë e të vinë për ditë, por ama dhe ata marrin bonusin e qeras çdo muaj nga qeveria. Tjetra që është e rëndësishme të thuhet është që këto nuk janë lekët e botës, siç përsëritet dhe përsëritet lekët e botës, jo, këto nuk janë lekët e botës. Në gjithë programin e rindërtimit, kontributin kryesor e ka qeveria shqiptare. Dhe ne jemi shumë krenarë për këtë, që arritëm me gjithë vështirësitë dhe me gjithë pandeminë që hyri në mes, të mos lëm mangut asgjë për ta çuar rindërtimin deri në fund me fondet e qeverisë shqiptare. Ndërkohë që partnerët tanë kanë kontribuar dhe kontribuojnë për një pjesë të shkollave, Bashkimi Evropian, për lagjen e re në Laç, Republika e Turqisë, dhe për lagjen e re në spital, portofoli i princit kurorës së Emiratet Bashkuara. Gjithçka tjetër është kontribut i taksapaguzëve shqiptar. Dhe shtoj këtu përsëri për të qenë të qartë gjithë që për sa i përket lekëve të botës, se janë ata që akuzojnë ku i quat e si i morët e me këto do kishit ndërtuar Shqipërinë 2 herë, bota që na ka ndihmuar, lekët nuk na jep ne. I bën vetë projektet, i cakton vetë kompanit, i paguan vetë për çdo punë që bëjnë dhe i përmbyll vetë ndërtimet. Ajo që bën qeveria në këto procese është vetëm monitorimi i procesit dhe vendimmarrja për projektet, për standardet, për gjitha. Gjithçka tjetër e bëjnë vetë partnerët. Të gjitha shkollat që ndërton Bashkimi Evropian, pra projektet, kompanit, supervizionin, të gjitha i paguan vetë Bashkimi Evropian. Nuk është një
thes apo një valigje që u mbush me para në Bruksel, apo u mbush me para në Stamboll, apo u mbush me para në Abu Dhabi dhe erdhi këtu. Jo. Ata kontribojnë sipas asaj pjesë të programit të rindërtimit që ne ju kemi dhënë për të kontribuar. Dhe tjetra që është shumë e rëndësishme, sepse disa thonë që këto u bën me borxhe e tani borxhe do t'i paguajmë ne, edhe kjo është e pavërtet. Edhe kjo është e pavërtet. Ky është kontributi i buxhetit shtetit për ata që janë më në nevojë dhe kjo është filozofia jonë. Ne jemi këtu në radh parë për ata që kanë më shumë nevojë. Ne jemi këtu në radh parë për të lehtësuar ata që gjenden më shumë në vështirësi dhe natyrisht që punën çdo qeveri e bën me taksat. Se thonë ca që po mirë pse krenoni sikur e keni bërë me lekët e juaja. Po qeveritë që kur kanë lindur e deri më sot në historinë e njerëzimit këtë punë kanë bërë, të administrojnë taksat. Dhe dallimin mes qeverive nuk e bën fakti se kush i bën me lekët e këtij apo me lekët e atij, po e bën fakti se kush bën punën më të mirë duke administruar kontributet e qytetarëve. Dhe natyrisht që ne bëjmë detyrën. Se të gjitha qeveritë për detyrën zgjidhen, nuk zgjidhen për të bërë vezë të kuqe. Ama edhe këtu dallimin e bën se kush e bën më mirë detyrën. Dhe unë besoj që pavarësisht gjitha dobësive të metave, gabimeve, ne detyrën dim ta bëjmë më mirë se kushdo tjetër në këtë vend. Dhe e fundit që kam është për ata që sot shohin këto familje që do të hynë në shtëpi dhe ende presin. Ky është i blok më i madh se kaq, sepse shtrihet dhe në anën tjetër. Dhe puna vazhdon intensivisht që brenda janarit edhe ana tjetër e bllokut të dorëzohet dhe edhe ato familje në krahun tjetër të futen në shtëpi. Kështu, këto 153 familje që janë gati të hynë, së bashku me ato familje që janë në anën tjetër, do të bëhen një komunitet i madh dhe do të trashëgojnë një kompleks i cili është një kompleks me standarde si të çdo kompleksi nga ato që blejnë njerëzit që kanë mundësi të blejnë shtëpi mes Tiranës. Ndërkohë që dy janë pikat ende në proces, sepse janë edhe pikat me intensitetin më të madh punës, që na është dashur të kemi shumë më tepër punë përgatitore etj, që janë lagjet e mëdha të pesmarit dhe të kombinatit në Tiranë, lagja e re në spitalin të Durrësit. Edhe ato janë në punë. Dhe objektivi ynë është që brenda vitit 2022 të gjitha gjurmët e tërmetit të jenë zhdukur dhe kudo ku tërmeti hapi një plag, të ketë një shtëpi të re, të ketë një familje të gëzuar, të ketë fëmijë gjyshe e gjyshe që kujtimin e tërmetit e ruajnë si momentin e kthimit një të keqe në një mirësi të madhe. Sepse 99% e njerëzve që humbën shtëpitë nga tërmeti, fal punës bërë së bashku, do të gëzojnë shtëpi më të mira, më të bukura dhe më të forta se ato që kishin para se të binte tërmeti, dhe pjesa më e madhe e këtyre familjeve kurrë nuk do kishin mundësi të arrinin të blinin të paktën për 10-15 vjet shtëpi si këto. Kështu që me shumë kënaqësi ju them të gëzoni, është vërtet e jashtëzakonshme që të marrësh rrugën për të ardhur në këto takime të vitit, sepse është njësoj si të shkosh diku dhe të furnizohesh me energji pozitive, që është energjia e zemrave plot të gjithë juve dhe të gjithë atyre njerëzve që u gjendën papritur e pakujtuar vetëm në qendrën e hapur dhe pastaj fal këtij solidariteti filluan pa nga pak të besojnë dhe tani po prekin realitetin e një zotimi të madh
solemn të mbajtur që ne nuk do lëm askënd vetëm. Sepse në atë moment kur ra tërmeti, edhe ju dhe unë dhe të gjithë menduam se kjo ishte një goditje nga e cila s'do ta merrnim dot veten. Se ne nuk jemi një vend i pasur dhe as një shtet i superfuqishëm, por ja që ne ja dil kemi. Dhe po ju them kur ja kemi dal kësaj vështirësie, siç ja kemi dal jo keq deri tani dhe vështirësisë me pandeminë nuk ka asgjë që na ndalon t'ja dalim edhe të gjitha vështirësive të tjera. Siç ishte ky proces rindërtimi, është edhe i gjithë procesi i rindërtimit të shtetit ton. Ka vështirësitë e veta, ka momentet e veta të vështira, ka pengesat e veta, ka gabimet e veta, ka edhe rënjet momentale, por ne do të vazhdojmë ngjitemi dhe ja Samir erdhi dhe Ezani në kohën e dur t'i gëzoni shtëpitë tuaja. Po jam shumë e gëzuar, t'i gëzojnë gjithë. Broma. Mirë? Kam të sotë. Me fishekdare. Mirë, në rregull. E shohni. Si e? Super, edhe kjo zgjedhje e këtyre lezetshme. Do të më i muzikë. Edhe banjo për këtë. Ka dy banjo? Dy banjo. Atëherë muzikë. Perfetto.